Ti ekspozojmë dhe t'ja qjerim maskën dhe t'i tregojmë fytyrën e tyre të vërtet qytetarëve çdo ditë. Ditën e djeshme, keni parë se si drejtori policisë bashkiake Tiranës, personi që duhet sigurohet për komunitetet, për sigurinë e komunitetit të Tiranë, personi që duhet garantoj sigurinë fizike qytetarëve, ka hapur kompani private dhe për këtë arsye rrite barbarisht, dhunon dhe barbarisht dhe vion dhunoj tregtarët e shkret ambulant. Ato nënat e shkreta që shesin një tuf majdanos, një tuf pras, shesin fruta perime. Pse? Sepse ky individ i korruptuar në palc, ky individ së bashku me drejtorët e tjerë të PSD-s duhet i shërbej kompanisë të i private. Ku keni parë një institucion tjetër në botë, ku titularët, ku nëmpunësit publik që vinë për t'i shërbyer qytetarëve, janë të gjithë nga i pari ke i fundit biznesmen? Ku keni parë një nëmpunës publik që paguhet me 700 euro në muaj, të ketë kompani që vlejnë 10 milion euro, me këtë talen këta, këtë përqeshin këta, ku t'ja tregojnë këtë arogancë? Të nderuar qytetarë, në këtë institucion, prapa këtyre mureve, fshihet një frikacak i cili ka frikë nga ju, ka frikë nga qytetarët, po mbi gjitha ka frikë nga drejtësia, sepse e di shumë mirë se ka kryer shumë krime. Unë i ja... Atere! Jo bëjmë firje policëve të infiltruar që sa për i kapëm aty. Jo, se mos provokojnë protestën qytetare. Mos provokojnë qytetarët. Sapo identifikuam dy punonjës të pa të policisë të shtetit, pa uniform. Mos provokoni protestuesit. Ty vi turp. Në fakt, filloj me provokime, ju e patë dhe që parë. Ishte një patronazhist këtu, që bënte foto protestusve. Është dhe një patronazhist apelar, që mban të aqë, por ju më të mjerë, ju më lumi i kombit shqiptar. Po kemi frikë ne, po ne kemi dalë me fytyrën tonë, po ne kemi dalë me emrin tonë. Për qarë fshieni, kemi problem dhe se ju qitë për tira nga do një foto, qarë problemi kemi dhe? Ata meni sfar dhe qojnë në polici. Po, urojnë që të ketë ati në polici në i polisë të ndershëm, që ti referoj qërshet ashtu si shduhet në prokurori. Tani të flasim pak për prokurori se i kemi thënë të gjitha. I kompi shqiptar, po kemi frikme, po ne kemi dalë me fytyrën tonë, po ne kemi dalë me emrin tonë, po qarë fshiemi, kemi probleme se ju qitë pësina nga do një foto, qarë probleme kemi ne. Ata meri një sfarë dhe qojnë